Deklarata e fortë e Ramos nga Skrapari reagon me njëherë presidenca. Presidenca ka reaguar me njëherë pas deklaratave të kryeministrit Rama ditën e sotme në Skrapar. Zëdhënësi presidentit Teddy Blushi shkruan se Ilir Meta ka qenë dhe do të jetë gjithmonë krenar që ka lindur dhe i përket popullit të Skraparit. Dhe se fatkesia e Ramës është se mund të blejë çdo gjë përveç se dashurisë së tij për Adheun. Zoti Rama, Ilir Meta ka qenë dhe do të jetë gjithmonë krenar që ka lindur dhe i përket popullit të Skraparit. Skrapari gjën më të shtrenjtë ka patur dhe do të ketë Adheun dhe Lirin. Fatkesia jote është që mund të blesh çdo gjë përveç dashurisë së Ilir Metës për Adheun. Shkruan Blushi. Rama nga Skrapari bëri thirrje presidentit se ka ardhur koha që të mos përzihet më në punët e vendit dhe se Skrapari do ta ndihmojë të shkojë në shtëpinë.